Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. E rënd, vajzën e hedhin nga kati dytë I hotelit dhe ja çfarë dyshohet. Një ngjarje e rënd raportohet se ka ndodhur ditën e sotme në Durrës. Dyshohet se një vajzë e kanë hedhur nga kati dytë I një hoteli. Sipas informacioneve paraprake, dyshohet se vajzën me shtetësi të huaj e ka hedhur një mashkull me të cilin ishte në objektin që shërben si hotel pranë prefekturës, transmeton Shikopik News. Fatmirësisht, vajza ka rënë mbi çadrën e lokalit që ndodhej aty pranë dhe ka shpëtuar. Në vend ngjarje ka mbërritur policia e Durrësit dhe po heton për ngjarjen e plot. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.